Shërbimet e policisë kufitare në pikën e kalimit kufitar Muriçano e dalje të vendit ndaluan shtetësin inicialet SHG, 64 vjeç banues në Durrës pasi ishte shpallur në kërkim nga policia e Durrësit për veprën penale ndërtimi i paligjshëm. Veprimet e mëtejshme procedurale me këtë shtetës do të kryhen nga komisariati i policisë Durrës. Ndërkohë, specialistët e sektorit të policisë rrugore arrestuan shtetësin me inicialet BM, 23 vjeç banues në fshatin Dobraç pasi u kap duke drejtuar automjetin në gjendje të dehur. Specialistët për hetimin e krimeve Komisariati të policisë PUK arrestuan shtetasin me iniciale TESO 38 vjeç banues në fshatin Lumzi, pasi ka ushtruar dhunë ndaj bashkëshortes së tij. Specialistët për hetimin e krimeve të Komisariatit të policisë Shkodër referuan materialet në prokurori, ku nisi procedimi në gjendje të lirë për shtetasin me inicialet MG, 62 vjeç banues në fshatin Bardaj, pasi nga kontrollet dhe verifikimet e kryera në bashkëpunim me shërbimet e OSHE, u konstatua se kishte ndërhyrje në macinë e energjisë elektrike në banesën e tij. Materialet procedurale i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë të juridiksionit të përgjithshëm Shkodër për veprimet mëtejshme.